Në i motër shqirë që menon se është kapo im, thuj të shi motrën pjellë, kush do qofsh. Kupto? Ky jam unë, o baba. Edhe sa për të vike shpia, e të vike ke fëmija, jo ti. Po nuk ka lind ai burrë none që t'i afrohet familjes time deri më sot, se jam 36 vjeç o baba. Se duhet me i shkarku nja katër karikatora, e pastaj duhet me kalu ke familja ime, kupto? Edhe për ato muhabete që ke përmend, unë nuk du të flas në internet se nuk flas, se janë halle tjera, ato nuk janë halle TikToku. Ti erdhe u afrove si shok, më fole vetë ti mu, jo unë ty, baba, kupto? Më respektove ti mu, jo unë ty. Ndoshta ti ke ardhur me intriga, me gjona, me punët e tuaja, po unë nuk jam tip as që shaj nga robt në internet. As që hudh shame nga robt nga Kina, kupto? Unë nëse kam ndonjë gjë, të vi drejt për drejt, kupto? Ti dole si djalë i keq, fole si djalë i keq, se ti djalë i keq u tregove, a kupton? Se erdhe në GoFund, edhe të thash, në mënyrë shoqërore, se unë të konsiderosha shok, se kishim fol në privat, kupton? Edhe të thash, o shok, mos i hudh lek se do t'i marrë TikToku, gjynaf, si shok. Ti dole, e kthe, do me thonë ti paske prit indicie që të dish që të bëke këto muhabete. Po ti nëse ke pas ndonjë gjë me mu unë t'erdha, baba. Ti më boshe çka kishe për të bërë aty, shok, t'erdha vetëm, vëlla. Ta kuptoj, edhe të vi prap, ku, ku sa herë kur doj kari ty, ose çim do kari ty që menon se unë e kam frikë.